TV Mitrovica, M1. Kur vdiq bre kaq shpejt? Po unë s'ka dy ditë që e kom pa. Qysh bre gruen teme? Ku e ke pa? Po në çarshi, se m'i ka falë Zoti sytë, veç me pa sene të mira. Çfarë grue? Le Allah hile mos e zgat këtë muhabet pa. Peshe që njeri kë ka mërzit. Cim, pesha që kë ke mërzit, e Zoti të la shnosh, se Allah hile nuk e la për parë te shpia e më thonë gajret se u e di që dhe më thonë gruja. Qyre, qyre, çfarë gajreti, çfarë bakraqi? Mos ju kofsha fal për të pamet e juja. Po unë grun e kom te shpia more. Shnosh, trash si bollicë. T'i then hunt me t'ra me cicë. Po hajde mos ju kofsha fal, hajde lut. Hajde, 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 po. Ku ka tranu i shkreti. E, o, është mirë me e çu te naj hoxha prifte me ja shkru naj hajmali. Si më lugat? Kush të ka mësu kështu me thi bethiut? A mësusja, nona, baba, kush? O jo, na vetë e kena qitë prej tute të na ndjek lugati. Qa lugati bre? Gruja jote. Qyre gruja eme, më ta zdrit shuplak, qyrat në tokë t'i qet. Hec, hec, dreqi veç. E, sokoli babës bre. Qyre, sokoli babës. Do tash, qyre. Tash je rrit e bo burrë. E ti natën nuk bon mu pshurr. As pi anmikut mu frigu kurr. Zoti na dhashtë ymër e ishalla s'është e vërtetë se janë përhap do fjalë e m'duket nona na ka dek. Qysh bre? Qi qysh bre? Jepi qysh bre? Do tash. Sot sabah unë e kum çu një rrenë. Deri n'akshom ajo m'duket u bo e vërtetë. E a di çka? Çu ti e ma thjell komve e shko te dajt. Se m'duket nona osht tu bo sefa. Mos shkoftë te dajt nona tu bo sefa, Zoti na lashtë shnosh se ja paska nxit para dy javë. Hajde ec. Ec. Hajde udha more. Ja. E, hajde qiko, sonte u për darke, se më ka metë mu shtrajti thajte. Kush o bre? Hajde, hajde! Ah, kuku! Ah, kuku! Ah, ah, lugat, i që prej me, se mi lujte me të prej greje, se mi lujte me të prej... Ah! Ah, si bircu, veç në të shtifsha n'dorë, bota ka me marrë nasihat, të ka dhënë ty kush është lugat! Ah! Ah!